Në përfundim të 3 viteve të kopshtit, të vegjëlit e Ismet Sali Bruçaj zgjodhen që përmes interpretimeve, këngëve dhe vallëve t'i thonin lam të mirë kopshtit. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, mirë se erdhët prindër të dashur, gjyshër dhe të ftuar, mirë se erdhët midis nesh. Ç'është kjo ditë? Zogu këndush për shumëri, kemi fes, kemi hare dhe keni ardhur sot tek ne. Për drejtoren e këtij institucioni, Ariana Baci, puna me fëmijët është sa e bukur dhe e lodhshme. Një falënderim Baci e kishte jo vetëm për të veçlit, por edhe mësueset e prindërit për bashkëpunimin e treguar. Jemi mbledhur sot të gjithë së bashku të festojmë një moment shumë të rëndësishëm në jetën e fëmijëve. Mbyllje me sukses të ciklit parë sistemit arsimor para universitar, ciklit parashkollor. Kopshti është hapi i parë drejt njohjes së dijes. Ata i thonë kopshtit lam të mirë, por ne me shumë dëshirë dhe me shumë gëzim i themi suksese në rrugën e gjatë të së ardhmes. Ishin 3 vite të gjata, të lodhshme, të mundimshme, me shumë sfida, por që së bashku prindër të nderuar i ka përcyer me shumë sukses. Të vegjëlit zgjodhen dedikime ndaj nënave dhe mësuesve, e po ashtu mesazhe për adheun si mënyra më e mirë e botkuptimit të tyre. Pas mbarimit të kopshtit, fëmijët do të nisin një tjetër rrugë të gjatë drejt dijes, atë shkollore. Janë